Ka nisur punimet për riparimet në rrugën ta marrë vërmosh rreth 40 kilometra në krainën e Kelmendit me qëllim që të mos ketë probleme qarkullimi gjatë Stinës së Dimrit. Është duke u punuar në përforcimin e mureve mbajtëse në elementet metalike, si dhe në vendosjen e rrjetave në pikat ku ka më shumë rreziqe për të pasur shembje nga faqet e maleve. Po kështu një proces tjetër I rëndësishëm I përcaktuar nga specialistët është edhe pastrimi I tombinave që shërbejnë për të evaduar prurjet ujore të përrinjve pa dalë mbi rrugë. Në këtë drejtim janë shkaktuar disa dëmtime gjatë rreshjeve të 9 shtatorit, si dhe ato të pak ditëve më parë, ndaj do të ndërhyet në hapjen e pastrimit të plot, si të tombinave dhe urave, ashtu edhe të kanaleve në dy anët e rrugës. Sidomos dëmtimet më të shumta janë evidentuar në gropat e selcës dhe deri në qafën e Bardalecit, që është edhe segmenti më I vështirë I rrugës së Kelmendit, por përqendrimi I punëtorëve dhe mjeteve disa ditë në këtë zonë do të bëjë të mundur që të gjitha këto dëmë të riparohen. Ndërkohë, edhe në segmentin nga qafa Bardalecit dhe deri në vërmoshen e doganën e Gërçarit, do të ndërhyet në mënyrë që të garantohet që gjitha aksi rrugës e Kelmendit nga qendra administrative ta marr të funksionojë normalisht edhe gjatë Stinës së Dimrit, pavarësisht se lartësia e dëborës e kalon 1 metër. Por për këtë, sipas autoritetit rrugor, do të dërgohen borpastrueset dhe të qëndrojnë në gatishmëri deri në pranverë që të mundsojnë mbajtjen hapur të rrugës si për banorët ashtu edhe turistët.